Aina. Aina. Profesor, një barazim në shkodër i parashikuar për ju, më shka surprizë. Barazim dramatik, barazim emocionuos. Dramatik për ekipin Vazis dhe shumë emocionuos për ekipin Erzenit. Por duhet themi që loja pati dy tablo, pati momente luhatje të ekipit tonë, momente frike të polushim edhe në djepin e futbolit shqiptar Lorë Borici. Dhe mendoj që bëm shumë gabime elementare, edhe po të beshër edhe të momentet e golova kemi gabuar, ne ka qenë një përgjumje jona, por ekipi jonë Erzeni gjeti forca, besoj, sakrifikoj deri në fund dhe në fat derdhe barazimi sekondën e fundit shtesë. Për ju rezultati i drejtë i përrabat? Mendoj që s'kemi vjellur gjë. Mendoj që morëm atë që na takonte. Pavarësisht se i shkoi loja 2-0, u duk sigur Vllaznia kishte siguruar ndeshjen. Do shtohet korrekti për Erzenin? Jo, janë të nda disa ekipe luftojnë për krevën siç është Vllaznia e Shkodrës, kurse ne luftojmë për objektiva të tjera, jemi për gjithmonë për mos më dalë nga kategoria, jemi për objektiva që të vazhdojmë të ecim përpara me kokën poshtë, me moral të lartë dhe të luftojmë se ne çdo nesër është finale. Dëshira çdo lojtari, entuziazmi në grup dhe sakrificat pa fund, duke parë siç është ndërtuar Erzeni me siç e dini gjithë që është ndërtuar gati 10 ditë para fillimit të kampionatit dhe besoj që ky lloj entuziazmi na mbaj gjatë deri mundësisht deri në limitet e kampionatit. Faleminderit. Ju sot ishte model. Pa tjetër, tifozëria e kam deklaruar, do e deklaroj gjithmonë që tifozëria është lojtari 12, për ne ato janë herojt, për pos ato janë herojt të shkallët dhe lojtarët janë fushë. Ju të disen surprizë, profesor. Ju të disen surprizë, po dhe në të uaj. Po, surprizë, të shi, mendoj që surprizët kanë marruar, të shi, kampionati ka marrë një rjell, si që dini që kampionati është i luftuar, dhe të shi, ka ik efekti fush dhe nuk ka efekt luan fushën tënde apo luan në fushën kundërshtare. Faleminderit. Ndeshjen rradhë kemi një ndeshje shumë të vështirë me ekipin e Kastriotit. Do fillojmë mendojmë qysh nesër për ekipin e Kastriotit. Por ne çdo ndeshje është finale, po duke filluar që të mërkurën me krujën. Faleminderit.